Dita e sotme ka qenë e trisht për basketbollin shqiptar pasi është ndarë nga jeta në moshën 65 vjeçare Arben Fagu. Emri i tij është i lidhur ngushtë me sportin e lojrave me dorë. Arben Fagu është pinjolli i familjes së madhe Fagu, i biri Besim Fagut, një nga themeluesit e klubit Partizani dhe vëllai i legjendës së Koshit, Agim Fagu. As Arben Fagu nuk e tradhtoi historinë e familjes së tij. Mbaroi institutin e lartë Vojokushi e më pas nisi karrierën e tij. Arben Fagu e filloi karrierën në moshë fare të re në ekipin e klubit sportiv Partizani, ekip të cilit nuk ju nda asnjëherë deri në vitet e fundit të karrierës së tij si trajner. Në ekipin e Partizanit ai numëron shumë titull kampion dhe është fitues i disa kupave të Shqipërisë. Arben Fagu ka kontributin e tij të padiskutueshëm si sportist në aktivitetet kombëtare dhe ndërkombëtare. Ish basketbollisti i njohur i Kombëtares dhe i Partizanit, pasi la aktivitetin e luajtur, ja kushtoi jetën treningut deri në momentin e fundit kur drejtonte ekipin e meshkujve të Partizanit. Fagu ka qenë ish basketbollisti Partizanit, më pas trajneri i Kombëtares së Shqipërisë si dhe trajner i skuadrave të tjera të basketbollit shqiptar. Arben Fagu nuk mundi të fitojë betejën me një sëmundje të rëndë që u shfaq papritur. Klubi sportiv të Uta Basket si dhe stafi televizionet Adrianet i përcjellin ngushëllimet familjes për humbjen e njeriu të tyre të shtrenjtë.